Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës, e mbështetur nga Drejtoria Arsimore Rajonale dhe Federata Shqiptare e Shahut, ka çelur siparin e aktiviteteve për këtë vit me kampionatin e 6 të shahut në rang shkollash 9 vjeçare të qytetit, ku përfshihen klasat nga e 3-ta deri tek e 9-ta. Është një aktivitet që zhvillohet rregullisht që prej vitit 2010 dhe që synon përfshirjen masive të nxënësve të ciklit 9 vjeçar në këtë lojë që zhvillon trurin dhe inteligjencën. Në total, morën pjesë 276 nxënës, nga të cilët 175 ishin djem dhe 101 vajza që përfaqësonin 27 shkolla 9 vjeçare publike dhe jo publike të Durrësit. Avni Çuni, drejtori Qendrës Kulturore të Fëmijëve, lidhur me mbarvajtjen e këtij aktiviteti shahistik, u shpreh. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës sot nis aktivitetet për vitin 2015 me këtë kampionat të shahut, që është i 6-ti vit radhazi, që zhvillohet në qytetin e Durrësit. Në bazë të traditës që Durrësi si qytet ka patur për shahun, me dy mjeshtra ndërkombëtar që janë zoti Muço dhe zoti Arallan Boshku, të cilin ne kemi dhe instruktor në Qendrën Kulturore të Fëmijëve për shahun, ne organizojmë sot kampionatin e 6 të shahut për shkollat 9 vjeçare publike dhe jo publike të qytetit Durrësit. Marrim pjesë 25 shkolla, 280 nxënës pjesëmarrës, duke filluar nga klasa e 3 e ciklit fillor deri te klasa e 9 e sistemit të shkollës 9 vjeçare. Ne në muajin prill ose maj, në fund prillit dhe në maj, kemi kampionatin e 4-të kombëtar të shahut. Pra, mbi bazën e rezultateve që do dalin sot, ne organizojmë dhe kampionatin kombëtar të shahut nërmjet shkollave 9 vjeçare të gjithë Shqipërisë. Ndërkohë, mjeshtri i madh ndërkombëtar Fatos Muço i vlerëson aktivitetet të tilla të shahut si mjaft të vlefshme në ruajtje të traditës së shkëlqyer që ka Durrësi në këtë sport të mendjes. Është gjë shumë e mirë, aq më tepër që qyteti i Durrësit ndoshta mendoj unë është edhe pak i vënuar në këtë drejtim, por ky aktiviteti shoqëm është vërtet shumë i bukur, se ka një pjesëmarrje të madhe, rreth 300 fëmijë. Edhe unë jam i bindur që në të ardhmen do të marrim pjesë e do të bëjmë gjëra edhe akoma edhe më të bukura. Por ashtu është sepse ne kemi qenë qytet me një traditë shumë të madhe. E kupton apo? Kemi qenë kampion absolut. Edhe si unë vetë kam qenë, ekipi ka qenë kampione, kemi pas shumë lojtarë të ekipit kombëtar. E kupton? Nga këshu fëmit kemi nxjerë atëherë shumë vite për parë dhe Real Division që doli kampion i Europës për 14 vjeçarët. Këshu që duke qenë se dhe qyteti ka historinë, ka traditën e burë lojës shaut, duke qenë se dhe fëmit ja duken që i ka një pasion shumë të malë për të ushtruar këtë lojë që është, si që thashtë edhe në salë, në fjallën ti me para tyre që është një lojë vërtet, i është zakonqme për ato që i futen kësaj loje me pasion, sepse i ka brenda të gjitha, ka dhe artin, ka dhe sportin, ka dhe shkencën, e kupton. Edhe do t'i urojmë mbarësi të gjithë fëmijëve. Qendra Kulturore e Fëmijëve, si vator e rëndësishme e artit, kulturës dhe sportit, ka krijuar ndër vite një eksperiencë të vyer në zhvillimin e aktiviteteve të tilla me karakter kulturor dhe sportiv.